shkruan Sadrira Mabaja. Vizita njavore e Joe Bidenit që kulmoi me takimin në Gjenev me Vladimir Putinin, dëshmoi se sa I përkushtuar mbetet Washingtoni në promovimin e strategjisë së re globale amerikane në funksion të ndërtimit të një bote të sigurt për demokracitë, duke mohuar hapësirën për manovrim dhe ndikim në bashkësinë ndërkombëtare të aktorëve shtetror autoritar. Sipas konceptit bazë të kësaj strategjie të re amerikane, Kina dhe Rusia si forcat më të fuqishme të botës jo demokratike, kategorizohen tutje si rreziku më I madh prej nga hapur ose indirekt. Vijnë kërcënimet sistematike ndaj rendit të demokratik ndërkombëtar. Në zemër të doktrinës së re gjeostrategjike amerikane tani e miratuar pamëdyshje nga fuqitë kryesore europiane dhe gjithë bota perëndimore udhëhequr nga SBA tani është mbrojtja e demokracisë liberale dhe rendit liberal. Parulla neofashiste e Donald Trumpit America First tani I takon historisë. Orientimin e rit politikës së jashtme amerikane që nënkupton rikonsolidimin e marrëdhënieve brenda familjes së demokracive liberale e konfirmoi Joe Biden përmes një eseje të publikuar në Washington Post më 5 qershor. Ai duke përshkruar në esenë e tij se çfarë është në esencë doktrina e politikës së jashtme amerikane aktualisht, sjell edhe vizionet e tij për demokracinë. There will be no doubt about the resolve of the US to defend our democratic values which we cannot separate from our interests. Shprehet qartë Joe Biden. Nuk do të ketë dyshim për vendosmërinë e SBA-ve për përkushtimin ton për të mbrojtur vlerat tona demokratike, të cilat nuk mund t'i ndajmë nga interesat tona, shprehet qartë Biden. Nga ky vizion rezulton roli prijes, përbashkues I Shteteve të Bashkuara, I vlefshëm gjithandej për botën demokratike. SBA-t tani kthehen si partner të demokracive të etabluara për të kontribuar tokë në përballje me shtetet autoritare, para si gjithash me Kinën dhe Rusinë. Pak ditë më pas, saktësisht më 8 qershor, Këshilli I Atlantikut botoi një artikull nga Daniel Fried, përmes të cilit hidhet dritë më gjerë mbi vizionin e ri të Joe Bidenit për një botë demokratike, për krijimin e së cilës Shtetet e Bashkuara duhet të luajnë rol kryesor. Këshilli Atlantik është një think tank me ndikim politik I themeluar në 61-shin e Meselin në Washington. Ai kishte edhe ka mision promovimin e bashkëpunimit transatlantik midis Amerikës së Veriut dhe Evropës. Titulli I esesë së Daniel Friedit është signifikativ dhe tejt kritik. Biden po ndërton një doktrinë rreth demokracisë. A do të funksionojë? Doktrina e re e Joe Bidenit në esencë ka të bëjë me mbrojtjen e demokracisë. Me këtë akt ai sipas Friedit po thyen jo vetëm kornizën në rivalitetin e fuqisë së madhe të administratës Trump, por edhe rezervën e Barack Obamas për pozicionimin e Shteteve të Bashkuara në mbrojtjen e demokracisë si një vlerë thelbësore. Biden duket se I ka të qarta sfidat e sotme me të cilat po përballet demokracia liberale, pa përjashtuar as neofashizmin e veshur me petkun e neoliberalizmit, por as autoritarizmin tradicional ruse-kinez. Në fakt, kjo strategji e paralajmëruar e Joe Bidenit, po që se analizojmë historinë politike moderne amerikane, na rezulton se ka filluar me Teddy Roosevelt, pastaj ajo gjeti shprehjen në 14 pikat e Woodrow Wilson të vitit 1918, të cilat hapur u vunë mbrojtjet të shteteve kombe të vegjël dhe u vendos në punë nga Franklin Roosevelt dhe Harry Truman pas luftës së dytë botërore. Sipas Friedit, kjo është një strategji e rrënjosur në besim se një sistem ndërkombëtar I bazuar në rregulla që favorizon lirinë do të jetë I mirë si për Shtetet e Bashkuara dhe për botën, që interesat e SBA-ve do të përparojnë me vlerat e tyre, se prosperiteti I SBA-ve varet nga prosperiteti I të tjerëve, dhe për këtë arsye që mbështetja dhe udhëheqja e SBA-ve për një botë të tillë, pra për një botë të lirë, siç kemi thënë më parë, nuk është bamirësi, por interesi mençur personal. Doktrina e Bidenit, sipas Daniel Friedit, përfaqëson vetë besim që sipërmarrja dhe kreativiteti I amerikanëve, zgjuarësia e Yankee u jep Shteteve të Bashkuara një avantazh natyral në një botë të hapur të bazuar në rregulla. Më tej në shtjellimin e doktrinës së Bidenit, Daniel Fried sjell dilemat që ka dhe arsyen se pse që në nën titullin e esesë së tij e sjell në pikpyetje realizimin e saj, respektivisht ndeshtrashat me të cilat ajo përballet që në start. Në shkrimin autorial të Bidenit vetëm 4 ditë më parë, ai premton rezistencë ndaj agresionit të mundshëm të Putinit, përfshirë edhe pikën neuralgjike të çastit, siç është Ukraina. Ndërkohë administrata e Bidenit është në kërkim të rrugëve të reja që do ta bënin më reale luftën kundër projektit të tubacionit të gazit Nord Stream 2, që Putini e ka me interes jetik, me që ndërlidh drejt për drejt Rusinë me Gjermaninë, e që do ta bënte të mundshëm përballjen dhe shantazhin ndaj Ukrainës deri në ndërprerjen e gazit rus për Ukrainën. Takimi I Bidenit me homologun e tij rus në Gjenevë, ashtu si edhe gjithë angazhimi I administratës së tij, ndërkohë kanë dëshmuar se mbesin të përkushtuar për të ndërtuar strategji edhe në raportet me Rusinë. Administrata e Biden kërkon parashikueshmëri dhe stabilitet më të madh në marrëdhëniet me Rusinë. Megjithatë, javët e fundit hakerat rusë janë hedhur sërish në veprim. Ata nga një bazë në Rusi kanë sulmuar infrastrukturën amerikane në dy pika të ndjeshme, në Colonial Pipeline dhe në fabrikën e mishit GPS, the Critical Colonial Pipeline and the GPS Meat Packing Plant. Tutje shërbimet e inteligjencës ruse kanë sulmuar një llogaritë USAID për të kryer një sulm phishing. Putin duket se I jep pak vlerë parashikueshmërisë dhe stabilitetit në marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara, konstaton Daniel Fried. Nuk janë më me pak sfida as raportet e demokracive liberale me Kinën. Në këtë linjë Fried konkludon:
Biden me të drejtë mbron një vizion të madh të Shteteve të Bashkuara bazuar në vlerat demokratike. Ai ka të drejtë sepse prosperiteti dhe liria amerikane nuk do të lulëzojnë në një botë ndarë midis perandorive rivale të kryesuara nga Tiranë dhe ku rregullat dhe normat vendosen në Pekin dhe Moskë. Ai ka të drejtë sepse tërheqja e Shteteve të Bashkuara do të mbështesë pikpamjet e autokratëve tek pohojnë se demokracia është në rënje dhe se ardhmja u takon atyre. Por a kemi të bëjmë edhe me këtë rast me një mbulesë të re të projeksioneve gjeoekonomike dhe gjeopolitike? Në analizat e publikuara në revistat për gjeopolitikë dhe faqet e think tankve, ky fakt nuk pohohet asesi, madje në disa sosh pohohet qartë fakti I njohur tashmë se Kina aktualisht kontrollon pjesën më të madhe të depozitave dhe kapaciteteve prodhuese të mineraleve të rralla e që janë lëndë parë kryesore për transformimin digital dhe transformimin e ekonomisë së gjelbër të shoqërisë. Takimi I dy presidentëve, atij amerikan Joe Biden me atë rus Vladimir Putin, shenjon de facto kërcënim të ri dhe të rrezikshëm të karakterit ndërkombëtar, kthimin e gjeopolitikës që do të jap formë të re situatës ndërkombëtare të sigurisë. Presidenti I Rusisë, madje para këtij takimi, kishte ngarkuar ekspertët për rishikimin e strategjisë ruse duke u pozicionuar kështu kundër perëndimit me një dokument të ri strategjik. Kritikët e shohin dokumentin si hap të ri të rikthimit të Federatës Ruse në epokën e luftës së ftohtë, e tok me të edhe të largimit nga vlerat e demokracive perëndimore. Perëndizimi I kulturës rrit rrezikun që Federata Ruse të humbas sovranitetin e saj kulturor, thot dokumenti me 43 faqe I botuar më 3 korrik, I cili hyri në fuqi në datën e nënshkrimit më 2 korrik. Strategjia ka në rang listën e përparësive kryesore etike të Rusisë përveç ruajtjes së popullit të Rusisë, mbrojtjen e vlerave tradicionale shpirtërore dhe morale ruse. Vlerat tradicionale ruse, tok me ato intelektuale, morale dhe kulturo-historike, po sulmohen në mënyrë aktive nga shubat dhe aleatët e saj, përfshirë edhe korporatat transnacionale dhe organizatat e huaja jo tregtare, pohojnë autorët e këtij dokumenti të natyrës strategjike. Presidenti rus Vladimir Putin ka nënshkruar një dekret që miraton strategjinë e sigurisë kombëtare të Federatës Ruse, njoftojnë mediat ruse. Ky dokument anulon atë të mëparshmin të 31 dhjetorit 2015, duket se në dokumentin e ri ka zënë vend qendror teza e Putinit se modeli demokracive liberale është në krizë, prandaj ajo duhet shkërmoqur dhe nënshtruar interesave ruse. Termi më I përshtatshëm për të përshkruar këto zhvillime është gjeopolitika. Rusia moderne vazhdon traditën sovjetike duke I shndëruar të tjerët në vasal të varur dhe më pas duke I trajtuar ata si shtete të rendit të dy duke përdorur për qëllime gjeopolitike burimet e veta energjetike. Prandaj Nord Stream 2 na rikthen tek epoka e presidentit Ronald Reagan 4 dekada më parë. Shi për këtë Blinken e quan atë një projekt gjeopolitik rus për të ndarë Europën, po projekti I Novi Sadit, mini Schengeni, që pretendon të mbivendoset procesit të Berlinit. Valla nuk është I po të njëjtës natyrë. Ky konkluzion I vlefshëm për strategjinë re amerikane ka kohë që është bërë sinonim I lirisë edhe për shqiptarët. Ndërkaq luhatjet e mundshme në raport me funksionalizimin e demokracisë sonë të brisht në të dy republikat tona shpjen ujë pikërisht në mullirin e Serbisë. Prandaj koketimi me shtetet autoritare. E edhe më keq imitimi I tyre. Shih për këtë bjen ndesh si me interesat tona nacionale, ashtu edhe me strategjinë amerikane. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.